LK është, unë e kam emrin Leart, ky ka emrin Leon, mbiemri unë është Krasniqi, do me thonë brendi unë është LK. Edhe merrem në fashion, e lifestyle e të sene. E po unë e një marketing pa pagesë, po s'ka problem asë. A, po edhe unë për juve e bëj. Çka bën për ne? Po na marketingun e kena të madh shumë. O, tjera sene? Po tjera sene më mujt më punu me mu bashkë, se jena në TikTok në gjoftën, e më mujt më na nimu dyve. Në TikTok aty? Po. A po e tregon TikTokin tonë edhe me ta bo follow kush do që e sheh këtë video. E kena brandin tonë, është një brand jonë, e ka emrin LK pikë official me zero official. Çka i bjen kjo LK? LK është, unë e kam emrin Leart, ky ka emrin Leon, mbiemri unë është Krasniqi, do me thonë brendi unë është LK. Edhe merrem në fashion, e lifestyle e të sene. E po unë e një marketing pa pagesë, po s'ka problem asë. A, po edhe unë për juve e bëj. Çka bën për ne? Po na marketingun e kena të madh shumë. Okej, do me thonë ke Milione jena, na, me nej se jena barabar sa ditë. miliona klikime i ki në muj? Në mujnë vetëm duket një 100.000 po, 50.000 deri 100 milion. 100.000 në vit, shikime. Rregull. Na i kemi 25 milion klikime në muj. He, ba, Në rregull, gjithsesi, Edhe në vje TikTok, apo me na këtë komplet. Në Facebook, po foli, TikTok. Veç TikTok po foli unë. Veç TikTok po foli. Me nxjerr edhe Instagrami për shembull. Edhe më shumë, a? Po për 30 ditë i kena një 3-4 milion. 3-4 Edhe me milion. proof i kallzoj bile. Hajde, tregoje. Trego. Hajde. Pse mos me ti rrit ata followersa, ato po. klikime edhe më shumë, po. Sugjeroste. Çe? Peshe. 30 ditë fundit 5.5 milion. 5 milion. Të përgëzoj për këtë. Faleminderit. Hajde çfarë poston, apo ta na tregon pak a shumë. Po në fashion jena i kena reklamat Do me firma thonë vetëm tona. Këtu. Okej. Tregoje kamerës. Cila është video ma virale, ma shumë ti që ka? Më virale. Po. 7.5 milion, a? Vetëm një moment, e video 3 milion. 7.3 milion që në ka. Në styling mirë. E kena një salon frizerit në Suedi. Okej, do me thonë ti jo prejmë flok, a? Po. Apo më tregon sa është një prerje e flokëve në Suedi, se të mbojta gjatë, ndoshta s'prish. Jo, me s'ka lidhje, jena mësu me kamera na. Sa një prerje e flokëve? Po me llogari 300 kruna, një 30 euro afërsisht. 30 euro. Po. Është me mi arsye shumë atje? Po, një çmim e vuleshme. Ta non njëjtë e ka, a 5 Këtu kur po vjen me 5 euro, 7 euro që mi prejmë flokët, apo duket mirë lirë? Puna tjetër qysh këto, këto bin pak më shpejt e po marrin pak më shumë veta. A 5 a 5 po bjen Për sa i përfundon një person? Po Si du për gjysë ore, mi shta vënë një 20 minuta gjysë ore. Ja, do me thonë, veç ku i merr i shkreti 7 euro ti 30. Po a 5 a 5 mirë, për Kosovë mirë. Për Kosovë mirë. Për Kosovë. Mua në ku s'bën? Ja, s'bën më ku. Ashtu, ti, a je berber edhe ti? Po, njëjtë, një maj vllave. Edhe ti Unë një unë futboller jam. Futboller. Futboller. Me Kosovë unë se Ku me ta gjetë, Kosovën unë të ne, ku me ta gjetë një top ty? A din me po mëre, pik, me Ama po një tap kallzoj. Ama një tap kallzoj. Në rregull tash nuk e kemi, po nëse takojmë edhe një herë, brendi ju. Në rregull një logo e thjesht mirë, po shumë e lezetshme. Loja, shumë faleminderit. Djem, top s'kemi nëse e gjejmë, takojmë prap, e luajmë një lojë. Okej. Faleminderit shumë, kënaqësi që u takuam. Shumë faleminderit se priu. Kaleni më mirë. Faleminderit.